Kënga labe polifonike të rëmbejmë e magjinë saj, sa bukur. Kur i këndohet bukuris plot me rake dashuri dhe sidomos ku motivi meret nga truali. Në gjithë dhe interpretohet nga bitë e ti. Instrumenti biologjik i grupit polifonik të Romsit me këngë që buron nga shpirti i traditës tonë. Romsi im, o fshati bukur, për ty mali më merë. Tekst dhe marës Violet Feraj, e ndjekim. Romsi im, o fshati bukur, për ty jam mali më merë. Me ata djem atë leve Me vato vajtisa si Me vata djem atë leve Me vata djem atë leve E si me këmbo Dhe më za këngës jame Si Isa polifonia në gjirin e saj, mban me vete shtresëzime të pasura kulturash dhe interpretime të shumta, që ndezin emocionin e shpirtit dhe këngët e shoqëruara me valle ku muzika dhe zëri harmonizojnë ngjyrat duke dhënë një kolazh. Kështu që me kolazhin tim, unë do të dëgjoj këtë këngë të gjithë bashkë.